pa mrazë shqiptare, masi... Unë besoj se ato me të vërtet veshën bukur, edhe me stil, ma mirë se sa shumë tjera që janë jashtë vendet, që jetojnë në përvendet tjera. Besoj se këtu në Prishtinë i gjenë gjitha stilet e modës. Po të e prej nga cilit vend vjenë, pak? Unë vinë nga Londra, jam e Prishtinës, jetoj që 35 vjetë në Londër. Edhe do me po veqen ose kombinimin e famrave shqiptare e pëlqen më shumë se në Londër, për shambull, që jeton atje? Së mund them që pëlqen më shumë, po nuk janë top ta, këtu janë një nivelli. Ndo shta atje i gjenë mati për originale, këto markat, Boss, Versace, Louis Vuitton, gjona tjera. Ndo shta këtu i gjenë kopje, po mjaftojnë. Për standartin që kanë këtu në Prishtinë, besoj që ja dalën shumë mirë. Dhe që më rëndësit ty stili ose kombinimi i famrave shqiptare të pëlqen përgjithsi, pa marë parasysh markën? Si më pëlqen shumë, sidomos e mbajnë vetën ma shumë se sa ne atje jashtë. Ne jemi prap preokupu me shumë me profesionet, me punën, ndoshta këto gjejnë pa kohë ma te për kohë të lirë, edhe i përkushtohen veshjes, qëndrimit, gjitha gjanave tjera. Shtrojmë se po na interesan që shbeshën femra shqiptare për dalim prej tjerave vendet botës. Absolutisht, as për afer një. Në krasi me vendet tjera, me vendet emancipume, në qofë se ka të këtë vendet emancipume. Janë. Se po me ndojnë, që shdo të më veshë një femra shqiptare? Si me u veshë? Sukur që shme me ndonë me u veshë një mëllë motra jeme, ashtu edhe tjerat. Po, pytja nuk është do me thonë që po vishën shkurt, po sa menon që, për shambull, a ju më kombinu o në veshje, a ju më kombinu? Ju kuptova ndryshe, po nisë, edhe si kuptova ndryshe, edhe ajo është, do thotë, për kombinimin, se cili ka ato, do thotë, që me thonë, mendimin e vetë, që shi pëlqen, do thotë, shëndin vetën ma mirë, ashtu vetën. Po ty atë pëlqen? Mesatarisht. Din se tash nuk është më shekli 18 e 19, po niste nisi. Tash e ki krejt botën që të në shumë lak dorës, edhe pekqyrë këto, edhe për cilë në krejt botën. Po femnat a që zhveshën e kombinohen, ato të mesmet studiojnë e shkollohen e mushin gjepat me pare, se këtu në rrugë me të shqyrë që shjevesh e me folë o kaj tjetër. Po në shekle 21 panone pa ba për reke njëri, po në qytet pa pare asë një kafe nuk ta qëtë kërkosh. E kombinimi që po dhënë të pytjen është fenomen se ajo më horët për talentit edhe vetë dijes. I kam respektu dhe në të respektu shumë dhe gjithmonë një vesh bukur, kanë stil bukur, vetën e mbojnë, që të thëmë që dresen. Kam respekt. Si pas teje, famra shqiptare din mu përshtat në veshje? Normal, normal. Tu e falimderu edhe prendive, familjeve, burrave, që në të respektu shumë daj grave, ku atë ndryshon gjithmonë, e armja është e junja. Muzika.